Se për herë të parë, ky këshill kombëtar nuk vjen thjesht dhe vetëm si vullnet i elitës partijake, po si propozim i terrenit të demokratëve. Ndaj pranë demokratëve, në organizimin e degëve të Partisë Demokratike, me qëllim që brenda fundit të vitit, t'u japim demokratëve dhe shqiptarëve një strukturë të ri për të rirë, efektive, një program të rishikuar dhe të gatshëm për t'u përballur me grupet e interesit dhe me opinionin publik dhe për t'u kthyer në alternativën e ashme qeverisë dhe brenda 31 marsit 140 kandidat për deputet Partisë Demokratike gati për proces zgjedhor në çdo moment, gati për të përballur me sfidën e ardhshme të zgjedhjeve parlamentare. Kjo, pa diskutim, është një garë me kohën. Por nuk mund dhe nuk do t'i mbivendoset. Detyrës tonë të përditshme për të qenë zërit vërtetës dhe opozita ballore dhe pa kompromis e shqiptarve me këtë qeveri. Makiazhet që i bëjnë qeverisë së Edi Ramës, si ky i fundit, që do të përfundoj këtë javë, vetëm për të treguar se fytyra kësaj qeverie nuk shpëton dot nga asnjë makiazh dhe për të bërë gati për operacionin tjetër plastik, nuk e fshet dot vërtetën që sot shqiptarët kanë një qeverisje të korruptuar që shpërdoron taksat e tyre. Kjo keqbërje çdo ditë e më shumë po e kap përfyti ekonominë shqiptare. Pasi kapi çdo institucion dhe i kanë nështruar qeverinë e vendit, oligarkëve, klientelës dhe koncesioneve, tani ka marrë yrishin të mbush gropat e krijuara duke rritur barën tatimore dhe pagesat e tjera të detyrueshme ndaj shqiptarëve, ndaj familjeve, ndaj sipërmarrjes. Me këtë qeverisje, vendi po rrëshqet çdo ditë më shumë në ekonominë e centralizuar të oligarkëve dhe koncesioneve, duke shpartaluar çdo ditë më shumë lirinë ekonomike dhe ekonominë e tregut. Pas mashtrimit që u bëri bizneseve të vogla dhe të vetëpunësuarve, të cilët shumë shpejt do të përballen me faturë taksash më të lartë. Pas mashtrimit publik që u bëri me nevojën për rritjen e pagave në sektorin publik, por që përfundoi në rritjen shumë fish vetëm pagave për qeveritarët dhe deputetët, dhe jo për masën e madhe të punonjësve publik, për mjekët, për arsimtarët, për oficerët dhe punonjësit e policisë shtetit apo forcave të armatosura dhe punonjësit e tjerë të shtetit, qeveria ka planifikuar tjera taksa dhe pagesa shtesë, të cilat do të rëndojnë edhe më shumë në buxhetet e familjeve dhe sipërmarrjes së drobitur shqiptare. Rritja e taksës mbi pasurinë e paluajtshme dhe e ashtu quajtur i prim për sigurimin e detyrueshëm të banesave nga tërmetet, pavarësisht se ndukje nuk kanë lidhje me njëri tjetrin, në fakt kanë të njëjtin qëllim: të marrin më shumë para nga familjet dhe bizneset për të mbushur arkat e boshatisura nga shpërdorimet e vjetra dhe për të bërë gati shpërdorimet e reja të kësaj qeverie. Rritja e vijushme e barrës tatimore mbi pronat e qytetarëve dhe bizneseve do të godasë pra kështu aftësitë e çdo shqiptari, jo vetëm për t'u gëzuar pronës së tij, po për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për veten dhe familjen e ti. E sjell të shembu për të riafirmuar para këtij këshilli dhe përmes këtij këshilli para çdo shqiptari se përballja me korrupsionin është për Partinë Demokratike prioritet imediat, prioritet kombëtar. Ndaj, në punën e përditshme që na pret, në çdo aspekt kësaj pune, vëmendje ndaj aferave korruptive dhe kostos së jashtëzakonshme mbi jetën e shqiptarëve që sjellin këto afera do të jetë në rendin e ditës. Për këtë arsye, ne do të kërkojmë edhe ngritjen e komisioneve hetimore për abuzimet me fondet e IPARD-it, fondet e Bashkimit Evropian që janë tregusi më ulëritës i korrupsionit në këtë vend. I korrupsionit të një qeverie që nuk mjaftohet duke vjedhur parat e qytetarëve shqiptarë, por tashmë ka futur duar duke vjedhur edhe parat e taksa paguesve europian, parat që duhet të shkonin për subvencionin e fermerve dhe që në fakt përfunduan në vila luksoze për qeveritarët dhe për klientelën e tyre. E njëta gjë për investitorët strategjik, të cilët përfunduan në tarafe
dhe klientel të qeverisë dhe në favore për krimin organizuar që qeverisë bashkë me qeverinë. Këtyre komisioneve hetimore do t'i mbi vendosim vullnetin ton të qartë politik në mbështetjen pa kushte ndaj spakut dhe inkurajimin e spakut që të çojë përpara me vendosmëri punën e tij. Shqiptarët presin dhe meritojnë drejtësi. Ky Këshill Kombëtar dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike e gjithë Partia Demokratike dhe gjithë opozitarët nuk mund mos kenë prioritet reformën zgjedhore. Të arrestuar prej më shumë se 6 vitesh nga mungesa vullnetit politik për t'i dhënë shqiptarëve atë që meritojnë, një parlament që e zgjedhin vet ata dhe jo kryetarët e partive, përmes listave të hapura, të cilat marrin kuptim vetëm përmes një ligji adekuat për vetingun e politikanëve, përmes votës diasporës, tashmë një realitet kushtetus dhe një detyrim i vendimeve të gjykatës kushtetuese, përmes votimit elektronik si një mjet shtesë për të mbrojtur votën e shqiptarëve nga manipulimi dhe përmes ndarjes në rajone të reja elektorale për të përfaqësuar me drejtësi vullnetin e shqiptarëve. Zonja dhe zotri, kjo mbledhje jo vetëm konstituon Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, por formaton edhe forumet statutore të Partisë Demokratike. Në këtë mënyrë startojmë rrugën e re për cilën demokratët votuan me 2 shtator. Të gjithë e dim që rruga që na pret nuk do t'jetë lehtë. Por ndryshe nga 2 vite më parë, kur shikimi ynë ndeshej me errësirën e të panjohurës, tashmë përvoja e ndërtuar na bën jo vetëm më të përgjegjshëm, por të gatshëm që këtij rrugtimi t'i bashkëngjisim pasionin për drejtësi, për kushtimin ndaj vendit, për gjeshmërin ndaj demokratëve që na mbajnë bashkë në këtë Këshill Kombëtar, në Kuvendin Kombëtar dhe në Partinë Demokratike të Shqipërisë. Ndaj, ju uroj edhe njëherë nga zemra punë të mbarë këtij Këshilli, punë të mbarë demokratëve kudo që ndodhen, Zotin e lehtësoft rrugën që kemi përpara dhe na ndihmoft të bëjmë më të mirën për demokracinë, për Shqipërinë. Ju faleminderit.